bëhet kompania fituese që do të realizoj studimin e fizibilitetit dhe projekt-idenë për ndërtimin e Hekurudhës që do të lidhë Durrësin me Prishtinën. Kjo Hekurudhë pritet ketë një kosto prej 700 milion eurosh. Ndërtimi i Hekurudhës që do të lidhë Shqipërinë me Kosovën nuk është më thjesht një propozim, por një nismë që brenda pak vitesh do të bëhet realitet. Qeveria Shqiptare, përmes Drejtorisë e Hekurudhës Shqiptare, ka përzgjedhur edhe bashkimin e kompanive fituese të tenderit për kryerjen e studimit të fizibilitetit dhe projekt-idesë për këtë linjë hekurudhore. Bëhet fjalë për ILF Consulting Engineer Austria GmbH dhe ABKONS SH.P.K, të cilët kanë ofruar 168.9 milion lek për të realizuar këtë projekt, nga 200 milion lek që ishte fondi limiti vendosur në dispozicion nga qeveria në buxhet për këtë qëllim. Kompani do të kenë afat 14 muaj për të bërë studimin e fizibilitetit dhe për të ndërtuar projekt-idenë e Hekurudhës Durrës-Prishtinë. Ekzistojnë dy alternativa për studimin e fizibilitetit të hartuar nga Hekurudha Shqiptare. E para parashikon në total një gjatësi për 137 km, nisë nga stacioni i Mjedës në Shkodër deri në kufirin me Kosovën, është rreth 107 km, ndërsa nga pjesa e Kosovës linja hekurudhore parashikon të shkojë në Gjakov. Linja Kramovik-Qafmorin e gjatë 30 km. Ky është projekti më i kushtueshëm nga ana financiare. Opsioni i dytë është 125 km. Kalimi i Hekurudhës parashikohet Milot kufiri në Vërmic Landovic. Pjesa shqiptare së bashku me pjesën Milot Rrëshen mbulon një gjatësi prej rreth 108 km, ndërsa nga Kosova linja Klin Prizren deri në kufirin në Vërmic llogaritet në rreth 17 km. Ndërsa firmës fituese i është dhënë si opsion të ndërtojë një alternativë të saj mbi këtë projekt hekurudhor. Kosto e ndërtimit të linjës hekurudhore Durrës-Prishtinë parashikohet të kapë një vlerë prej 700 milion euro dhe do të financohet nga buxhetet e dy shteteve Shqipëri-Kosovë.